Erdi diyeşta. E ju që keni planifikuar që ditën e dasmës tuaj ta lani pikërisht në stinën e vjeshtës, me siguri që keni nevojë për disa këshilla për sa i përket dekorimit të dasmës në vjeshtë. Vjeshta është një stinë mjaft e bukur për të realizuar mbrëmjen e dasmës. Koha është e freskët, po jo aq ftoft si në dimër. Netët janë të gjata dhe shumë të kthjellta. Dhe atmosfera është mjaft magjike, sidomos në muajt shtator dhe tetor. Themi dasëm në vjeshtë, me njëherë të gjithë mendojmë gjyrat portokalli dhe çokoladë, natyrisht edhe kungujt. Është koha për të provuar se dasmat në vjeshtë janë shumë më shumë se kaq. Propozimi i parë. E kuqe portokalli dhe e bardh, kombinimi përsosur për një dasmë vjeshte shumë moderne. Trëndafila të kuq dhe të bardh, të kombinuar me lule portokalli, do krijojë një kontrast elegant. E gjelbërt me çokoladë. Provoni këtë verzion, një alternativë shkëlqyer për dasmat që organizohen në natyrë. Përdorni ngjyrën e çokoladës në ftesa dhe mbulesa. Gjithashtu zgjidhni karrike dhe tavolina me ngjyrë kafe, por mos i mbuloni. Përdorni peceta të bardha. Alternativa të tjera kombinimesh me ngjyra të cilat do të ishin të përshtatshme për arrendimin e lokalit, si dhe ceremoninë e dasmës vjeshtore.
ato do të ishin vjollës, e zez, e bardh, roz, çokoladë fildisht e shumë të tjera. Pashtu rëndësi të veçan duhet kushtuar dhe buqetës vjeshtore të nusës. Dasma nuk mund të konceptohet pa buqetën karakteristike të nusës, e me siguri që buqeta e saj në stinën e vjeshtës duhet të ketë disa ngjyra pak më të errta, për t'ju përshtatur stinës. Përveç luleve, pra për zbukurimin e vendit të zgjedhur për zhvillimin e ceremonisë, buqeta e nusës është më e rëndësishmja. Për zgjedhja e luleve të buqetës ndikohet nga sezoni, por nuk duhet lënë pas idenë dhe kreativitetit. Për shemb, cila mund të jetë buqeta ideale për vjesht, cilat janë lulet me ngjyrë në modë për këtë sezon. Pra, buqeta e vjeshtës. Në vjesht, lulet më populore për buqetën e dasmës janë grebera me ngjyrë të ngrohtë dhe intensive, por kur nuk dalin jashtë mode trëndafila, gjithmonë romantik dhe elegant. Me ardhjen e vjeshtës, ngjyrat e lehta dhe të ndritshme i japin shumë nuanca buqetës. Buqeta e dalias është gjithashtu një opsion i mundshëm për ditën e martesës suaj. Ato janë shumë popullore dhe të zgjedhura. Pra, buqeta e luleve me nuanca kafe është elegante, finale dhe i përshtatet ngjyrës së vjeshtës më së miri. Andaj bëni kujdes sepse në stinën e vjeshtës dasma do të jetë më të vërtet atraktive nëse ju dini të kombinoni ngjyrat dhe atmosferën. Dasmat kanë gjithmonë më pak rregulla. Nuset janë të parat që guxojnë. Pse të mos e bësh edhe ti? Zgjidh një veshje sipas stilit tënd dhe bëhu gruaja nga e cila do ta kthejnë kokën të gjithë kur ju të kërceni. Dasmat në fillim të stinës së vjeshtës, por edhe në dimër janë të shumta. Një ndër vështërsitë të më të shpeshta që ne i hasim në raste të tilla është kur ne jemi të ftuar. Është gjetja veshjes së përshtatshme, veshje e cila jo vetëm do jetë moderne, stili e sofistikuar dhe të na përshtatet, por duhet të jetë më shumë e përshtatshme me temperaturat dhe stinën përkatëse. Zakonisht veshjet e rasteve të veçanta, klasike dhe për tiparet e stinës së vjeshtës dhe të dimrit kërkojnë disa aksesorë për veshje shtesë, duke nisur që nga xhaketat apo palltot e ndryshme dhe deri tek bijuteri, të cilat rrjedhimisht janë më të ndërlikuara se sa diçka fine dhe verore, e cila është edhe më e thjeshtë dhe në shumë raste edhe mund ta eliminojmë për të mos ju përshtatur kohës dhe temperaturave. Mos
Mos harroni se vjeshta e rasteve të veçanta të stinës së vjeshtës dhe të dimrit nuk ka përse që domosdoshmërisht të jetë errët. Ajo mund të jetë veshje çdo lloj ngjyre dhe mjafton materiali i copës dhe modeli i veshjes ti përshtatet stinës. Vjeshta është një ndërsinet më të preferuara për dasma, ku temperaturat zbehen disi dhe freskia bën më të këndshme ceremoninë martesore. Çiftit gjatë gjithë ceremonisë, vëmendje të veçantë veshje si kushtojnë edhe tëftuarit, të cilët synojnë të jenë sa më në formë. Pasi takohen me shumë miq dhe të afërm, të cilët ndoshta ka kohë që nuk i kanë takuar dhe duan të krijojnë përshtypje të mirë në momentin që ata takohen. Por thellë therr për t'u ndjerë edhe vetë të kënaqur.